Të nderuar televizionistë, përshëndetje, unë jam Flutur Akasa dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Kryeministri i vendit Edi Rama u prit në Bruksel nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte, i cili vlerësoi Shqipërinë si një partner të qëndrueshëm dhe aktiv brenda aleancës. Rutte përgëzoi angazhimet e Tiranës të mbrojtje, duke theksuar se Shqipëria këtë vit do të arrijë nivelin e shpenzimeve ushtarake prej 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Në selin e NATO-s në Bruksel, kryeministri Edi Rama u prit të mërkurën nga sekretari i përgjithshëm i aleancës Mark Rutte. Në deklaratat e përbashkëta, kreu i NATO-s e cilësoi Shqipërinë si një aleate të palëkundurt, duke vënë në dukje rritjen e angazhimeve të vendit tonë në mbrojtje. Shqipëria është një aleate e palëkundur. Shqipëria do të mbërrijë 2% të shpenzimeve ushtarake këtë vit, që është angazhimi më i madh. Shqipëria po zhvillon bazën e saj industriale, përfshi edhe ndërmarrjet shtetërore, dhe kjo është shumë e rëndësishme për të gjithë ne. Ai falenderoi Shqipërinë për kontributin e vazhdueshëm në misionet ndërkombëtare dhe në mbështetje të Ukrainës. Në fakt, ju jeni shumë i gjatë. Megjithatë, Shqipëria nuk është aleati më i madh i yni dhe Shqipëria po bën shumë. Dua të falenderoj shumë që jeni aleat kaq i patundur. Ju e dini që NATO-ja mund të mbështetet te Shqipëria dhe ju e dini që gjithmonë Shqipëria mund të mbështetet te NATO-ja, theksoi sekretari i përgjithshëm. Nga ana e tij, kryeministri Rama nënvizhoi angazhimin e qeverisë shqiptare për të forcuar më tej kapacitetet ushtarake dhe për të investuar në infrastrukturën strategjike të mbrojtjes. Jemi këtu për të rikonfirmuar gjithçka që u thatë dhe më shumë. Duam të bëjmë më shumë. Tashmë po rinisim rilindjen e industrisë sonë. Jemi shumë të prirur të diskutojmë me ju punën e mëtejshme që duhem bërë për të bërë të mundur portin e ri ushtarak në Shqipëri në Porto Romano, dhe sigurisht jemi këtu edhe për të folur së bashku për mënyrat me cilët duhet të qasemi në programin SAFE të Bashkimit Evropian, i cili sa i takon sigurisë shkon përtej perimetrit të vendeve të Bashkimit Evropian dhe mund të jetë i dobishëm për vendet e NATO-s në Europë. Kështu që faleminderit për mikpritjen tuaj gjithmonë të hishme dhe besoj se kemi gjithmonë energji në mëngjes dhe jemi këtu që të bëjmë të mirën për gjithçka. Në përfundim të takimit, kryeministri shqiptar konfirmoi se Shqipëria mbetet e vendosur për të kontribuar më shumë në sigurinë e përbashkët euroatlantike, duke konsideruar NATO-n si garancinë kryesore për paqen dhe stabilitetin në rajon. Pavarësisht tensioneve dhe kundërshtive për ndryshimet në strukturën funksionale të kuvendit, opozita dhe mazhoranca arritën një marrëveshje në konferencën e kryetarëve mbi modalitetin e seancës parlamentare të së njëjtës. Qëllimi është të garantohet mundësia për debat të gjithëpërfshirës mbi programet qeverisë, duke respektuar kohën e fjalës për secilin deputet. Pavarësisht tensioneve dhe kundërshtive për ndryshim në strukturën funksionale të kuvendit, opozita dhe mazhoranca arritën një marrëveshje në konferencën e kryetarëve mbi modalitetet e seancës plenare të së njëjtës. Seanca e së njëjtës, që tradicionalisht ka zgjatur edhe 2 ditë dhe konsiderohet një maraton parlamentare, do të zhvillohet edhe këtë vit pa ndërprerje dhe nëse kalon mesnata. Socialistët kishin propozuar që të fliste vetëm kryeministri Edi Rama dhe një përfaqësues i opozitës, qoftë ish kryeministri Sali Berisha apo kreu i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Megjithatë, u arrit dakordësia që çdo deputet që dëshiron të marrë fjalën mbi programin e qeverisë do të ketë në dispozicion 10 minuta. Ndërkohë, opozita ka kundërshtuar vazhdimisht ndryshimet e rregullore së kuvendit, të cilët u miratuan me procedurë të përshpejtuar. Sipas demokratëve, ky ndryshim është i njëanshëm dhe nuk respekton balancën mes mazhorancës dhe opozitës. Ata kanë paralajmëruar dhe ankimim në gjykatën kushtetuese, duke theksuar se brenda grupit parlamentar janë ndarë përgjegjësitë dhe funksionet, por emrat e propozuar për këtë seancë nuk janë dërguar për votim në kuvend të martën. Analistët politik vlerësojnë se kjo marrëveshje, megjithse jo pa tensione, tregon një përpjekje për të ruajtur funksionimin minimal të kuvendit dhe për të garantuar një debat të hapur mbi programin qeverisës, duke respektuar të drejtën e deputetëve për fjalë dhe duke shmangur bllokimet politike që mund të pengojnë procesin legjislativ. Këshilli i lartë i prokurorisë ka vendosur të hapë zyrtarisht garën për kryeprokurorin e ri të SPAK-ut pas përfundimit të mandatit 3 vjeçar të Altin Dumanit me 19 dhjetor. Procesi do të zhvillohet me pjesëmarrjen e të gjithë anëtarëve të KLP-s dhe në vëzhgimin e ndërkombëtarëve dhe mediave.
Këshilli i lartë i prokurorisë ka vendosur hapjen zyrtare të garës së kryeprokurorit të ri të Spakut pas përfundimit të mandatit 3 vjeçar të Altin Dumanit me 19 dhjetor. Procesi do të zhvillohet në nënvëzhgimin e ndërkombëtarëve dhe mediave duke synuar transparencë dhe konkurrencë të ndershme në zgjedhjet e drejtuesve të prokurorisë së posaçme. Të gjithë prokurorët do të aplikojnë për këtë postë. Duhet që të dorëzojnë një dosje të detajuar brenda 3 javëve, me të cilën do duhet përshkruajnë përvojën e tyre në hetimet e korrupsionit, krimit të organizuar dhe çështjet me vëmendje të lartë publike. Ata duhet gjithashtu të shpjegojnë planet e tyre në drejtimin e hetimeve, menaxhimin e prokurorëve të tjerë dhe mënyrën se si do të përforcojnë efikasitetin e Spakut. Dokumentacionet mund të dorëzohen personalisht ose përmes postës fizike ose elektronike. Nga informacionet e deri tanishme, emrat e përfolur për këtë garë janë prokurorët e posaçëm Anna Nxoli, Klodian Braho, Sotir Klapi, Elvin Gogaj, Doloriza Musabidhiu dhe Anita Jella, të gjithë me rekorde të spikatura në hetimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit në nivelet e larta. Analistët vlerësojnë se gara pritet të jetë shumë konkurruese, pasi në të kaluarën zgjedhjet për kryeprokurorin e Spakut kanë qenë të ngushta dhe shpesh fituesi është vendosur me vetëm një vot diferencë. KLP-ja njofton se procesi do të zhvillohet në mënyrë transparente dhe me respekt ndaj rregullave të brendshme. Antarët e Këshillit, të cilët në garat e mëparshme nuk kanë qenë gjithmonë të injozëshëm, këtë herë do të përfshihen në votimin e kandidaturave nga fillimi deri në fund, duke siguruar një proces të qartë dhe të drejtë. Procesi i garës pritet të përfshijë dëgjimin e kandidatëve, vlerësimin e dosjes dhe diskutime të brendshme të KLP-s, me qëllim zgjedhjen e kryeprokurorit të ri të Spakut, i cili do të drejtojë prokurinë e posaçme në vitet e ardhshme dhe do të ketë një rol vendimtar në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në vend. Gjykata e posaçme ka caktuar datën 19 shtator në orën 14 për shqyrtimin e kërkesës së ish-presidentit Ilir Meta për revokim të masës së sigurisë arrest me burg. Kërkesa është bërë me 16 shtator dhe do të shqyrtohet nga gjyqtarja Irena Gjoka, ndërsa ish-presidenti ka bërë edhe rekurs në gjykatën e lartë që pritet të rishqyrtohet, çështjen me datë 9 tetor. Gjykata e posaçme ka caktuar datën 19 shtator ora 14 për shqyrtimin e kërkesës së ish-presidentit Ilir Meta për revokimin e masës së sigurisë arrest me burg. Gjykata e posaçme i ka dërguar fletëthirrjen avokatit Kujtim Çakrani për të paraqitur në cilësinë e mbrojtësit të zgjedhur të Ilir Metës. Kërkesa ka si objekt revokimin e masës së sigurimit personal të arrestit me burg, që është caktuar rreth një vit më parë nga GJKO dhe më pas u la në fuqi nga apeli. Seanca për revokimin e masës së sigurisë vjen pas mbylljes së hetimeve nga në 28 korrik, ku dosja kaloi për gjykim në fund të gushtit. Çështja përfshin 3 hetime të ndryshme, mes të cilave aferën Çezdia, lobimin e LSI-s në SBA dhe hetimin pasuror të ish-presidentit dhe zyrtarëve të tjerë. Meta dhe Monika Kuremadhi akuzohen për korrupsion pasiv, pastrim parash dhe mosdeklarim pasurie, ndërsa Fatime Kuremadhi dhe Emma Çoku për pastrim parash. Piro Xhixha akuzohet për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë në bashkëpunim. Në të njëjtën kohë, gjyqtarja Irena Gjoka do të zhvillojë në 25 shtator në orën 11 seancën paraprake për ish-presidentin Meta, Monika Kuremadhi, Fatime Kuremadhi, Emma Çoku dhe Piro Xhixha, të cilët janë të marrë të pandehur nga Spak. Çështja ka qenë objekt debatesh dhe sulmesh politike. Partia e Metës dhe ish-kryeministri Cali Berisha kanë kritikuar gjyqtaren, ndërsa avokati i Metës Kujtim Çakrani ka kërkuar dorëhiqjen e saj nga çështja. Nëse gjyqtarja nuk dorëhiqet, mbrojtja e ish-presidentit do të kërkojë përjashtimin e saj, duke pretenduar se nuk mund të gjykojë çështjet për shkak të supozimeve për probleme me ligjin. Shqyrtimi i kërkesës së Metës pritet të jetë një moment vendimtar për të përcaktuar nëse ish-presidenti do të vazhdojë të qëndrojë në arrest në burg apo masa e sigurisë do të revokohet. Seanca në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për dosjen e sterilizimit ka dështuar për shkak të mungesës së avokatit të pandehurit Klodian Riepa. I Spak kërkoi pezullimin e afateve të paraburgimit, kërkesë që u pranua nga gjykata. Seanca e radhës është caktuar me 1 tetor në orën 14. Seanca në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për dosjen e sterilizimit ka dështuar për shkak të mungesës së avokatit të pandehurit Klodian Repaj. Dosja e sterilizimit po gjykohet me procedurë të shkurtuar dhe përfshin 8 të pandehur, për të cilën Spak kërkon në total 36 vite e 6 muaj burg. Seanca dështoi pasi Dritan Hamitaj, avokati i ish-zëvendësministrit të brendshëm Klodian Repaj, mungoi për arsye shëndetësore. Spak njoftoi se nuk mund të vijojë procesin në mungesë të mbrojtjes. Për 2 të pandehurit kryesor, ish-zëvendësministrin
Shëndetësisë Klodian Rjepaj dhe biznesmenin Lili Rapaj, SPAK kërkon nga gjykata dënimin me 10 vite burg secili për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi do të ulet me 1/3, duke arritur në 6 vite e 8 muaj burg në rast se shpallen fajtor. Për Marsela Serianin, drejtoresh juridike, dhe Sajmir Kadiun, drejtor ekonomik në Ministri, SPAK kërkoi 3 vite e 6 muaj burg secili, që përmes gjykimit të shkurtuar ulet në 2 vite e 4 muaj. Ndërkohë, për 4 pandehur të tjerë, përfshirë rektorin e Universitetit Mjekësisë, mjekun Arben Gjata, SPAK kërkoi dënime me burg që konvertohen në shërbim prove. Për Gjatën, kërkesa e SPAK-ut ishte 2 vite burg, që ulet në 1 vit e 4 muaj, të cilët do të kthehen në 3 vite shërbim prove në rast dënimi. Kujtojmë se me 25 qershor, SPAK shpalli pretencën për këtë dosje koncencioni në vlerë 100 milion euro, ndërsa ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj do të gjykohet në një proces të veçantë. Seanca e ardhshme me 1 tetor pritet të vazhdojnë në konkluzionet e mbrojtjes, duke i dhënë mundësinë gjykatës të vijojë procesin dhe të vendosë mbi dënimet për të gjithë pandehurit. Ish kryebashkiaku i Durrësit Vajnë Gjushdako ndodhet i shtruar në repartin e infektivit në spitalin e Durrësit për shkak të problemeve shëndetësore, ndërsa SPAK ka lëshuar urdhrin për ekzekutimin e dënimit me 2 vite e 8 muaj burgim. Sipas përdogëritjeve, atij kanë mbetur për të kryer vetëm 9 ditë burg. Ish kryebashkiaku i Durrësit Vajnë Gjushdako ndodhet i shtruar në repartin infektiv në spitalin e Durrësit për shkak të probleme shëndetësore, ndërsa SPAK ka lëshuar urdhrin për ekzekutimin e dënimit me 2 vite e 8 muaj burgim. Pas vendimit të gjykatës së apelit të GKK-s, e cila konfirmoi dënimin me 2 vite e 8 muaj burg për shpërdorim detyre, SPAK nxorri menjëherë urdhrin e ekzekutimit të vendimit. Policia shkoi në shtëpinë e Dakos për zbatimin e vendimit, po për shkak të gjendjes së tij shëndetësore, aritmi, angë dhe probleme me hernjen diskale, ish kryebashkiaku dërgua dhe ushtrua në spital, ku ruhet nga policia e burgjeve. Sipas kodit penal, çdo ditë e kaluar në spital llogaritet si një ditë e kryer e dënimit. Në total, Dako duhet të qëndrojë edhe 9 ditë të tjera në spital për të përmbushur detyrimin e tij ligjor. Ai është arrestuar me 6 qershor 2023 dhe u lirua në shkurt të vitit 2024, pasi kishte përfunduar periudha e paraburgimit, duke qëndruar më pas në arrest shtëpie. Vendimi i apelit i marrë të martën nga gjyqtarët Engert Pëllumbi, Miljana Muça dhe Iliriana Uldashi konfirmoi gjithashtu dënimin me burg për 3 të tjerët, Fatmir Ejupi, Fiqëri Farraku dhe Ardian Bulku, me nga 2 vite burg secili, të cilëve përmes gjykimit të shkurtuar dënimet i kanë pezulluar me shërbim prove. Rastin për cilën Daku u dënua përfshi ndërtimin e një pallati në Durrës 12 vite më parë, që u shem nga tërmeti i vitit 2019. Leja e ndërtimit u legalizua 3 vjet pas përfundimit të pallatit, duke legalizuar katet e jashtëligjshme. Abuzime me tendera për ndërtimin e një shëtitore në vitin 2014-2015 që i shkaktoi buxhetit të shtetit një dëm prej 18 milion lekësh sipas kontrollit të lartë të shtetit. Gjykata e posaçme i ka hequr Dakos të drejtën për të shtruar funksione publike për 5 vite, duke i dhënë fund kësaj periudhe të rënduar nga aktet e shpërdorimit të detyrës gjatë kryesimit të Bashkisë së Durrësit. Një ditë pas arrestimit të shefit të regjimit në burgun e Lushnjës, Irakli Leka është përjashtuar nga radhët e policisë. Hetimet paraprake kanë nxjerrë në pas se për çdo leje shefi i regjimit të brendshëm merrte deri në 700 euro, një praktikë që sipas organeve të drejtësisë mund të konsiderohet korrupsion i organizuar brenda burgut. Video incizimet e siguruara nga policia, shtetasi Irakli Leka, shefi i regjimit të brendshëm në burgun e Lushnjës, u shoqërua me pranga pasi hetimet zbuluan një skem të organizuar rishfeti brenda institucionit penitenciar. Ai dyshohet se merrte parangat burgosurit dhe të afërmit e tyre për t'i lejuar leje shpërblyese. Video incizimet e siguruara nga policia tregojnë momentin kur Leka merr para në këmbim të një leje 5 ditore për një të dënuar. Hetimet paraprake kanë nxjerrë në pa se për çdo leje shefi i regjimit të brendshëm merrte deri në 700 euro, një praktikë që sipas organeve të drejtësisë mund të konsiderohet korrupsion i organizuar brenda burgut. Pas shoqërimit, drejtoria e përgjithshme e burgjeve ka marrë masa të menjëhershme. Leka është përjashtuar nga detyra, ndërsa drejtori dhe nëndrejtori i burgut janë pezulluar pa afat. Ky pezullim ka për qëllim mbrojtjen e procesit hetimor dhe ndjekjen e çdo indikacioni që mund të lidhë drejtuesit e lartë në këtë skem korruptive. Sipas burimeve të drejtorisë së burgjeve, nëse hetimet do të konfirmojnë përfshirjen e tyre, rasti do të referohet në SPAK për procedim të mëtejshëm penal. Institucioni ka theksuar se distancohen nga këto veprime dhe dënon çdo akt palishëm dhe korruptiv, duke cilësuar si shkelje të rëndë të etikës dhe misionit të sistemit penitenciar.
Rasti ka tërhequr vëmendjen edhe për shkak të historisë së Lefkës. Hetimi ka për qëllim jo vetëm zbardhjen e skemës së korrupsionit, por edhe për të garantuar transparencë dhe integritet institucioneve penitenciare, duke parandaluar çdo abuzim të mundshëm mes të burgosurve dhe të afërmit të tyre. Ky rast i fundit vjen si një mesazh i qartë për të gjithë stafin e burgjeve në vend. Çdo shkelje ligjore dhe etikës do të ndiqet me rigorozitet dhe drejtuesit do të mbajnë përgjegjësi për çdo veprim të palishëm që mund të dëmtojë besimin e publikut në sistemin penitenciar. Gjykata e shkallës së parë në Kukës ka vendosur konfiskimin e disa pasurive të Fatjon Dautajt dhe familjarëve të tij dyshuar për pastrim të produkteve të veprës penale dhe për veprimtari kriminale të tjera. Dautaj ka qenë më parë në hetim ndërkombëtar duke përfshirë arrestimin në Londër për tentativë vrasjeje dhe hetime për trafik droge dhe pastrim parash. Gjykata e shkallës së parë në Kukës ekzekutoi vendimin për konfiskimin e disa pasurive të Fatjon Dautajt dhe familjarëve të tij, të cilët dyshohen se janë përfituar nga aktiviteti kriminal. Sipas vendimit të gjykatës, pasuritë e konfiskuara përfshin një njësi tregtare me sipërfaqe 100 m2, një truall me ndërtesë 64 m2 dhe një prom tjetër me sipërfaqe 30 m2. Fatjon Dautaj është i njohur publikisht për përplasjet e tij gjatë protestës së 21 dhjetorit 2021, kur u filmua duke goditur me shkelm derën e selisë së Partisë Demokratike gjatë përplasjes mes grupimeve të ish-kryeministrit Sali Berisha dhe Lulzim Bashës. Ai ka qenë gjithashtu i arrestuar në Londër nga policia metropolitane për tentativë vrasje dhe është hetuar nga Agjencia Kombëtare kundër krimeve në Angli për trafik droge dhe pastrim parash. Konfiskimi i pasurive është një masë e zbutur nga autoritetet shqiptare për të penguar përdorimin e mundshëm të pasurive të fituara nga veprimtaria kriminale. Vendimi i gjykatës synon gjithashtu të sigurojë që pasuritë e përfituara në mënyrë të palishme të mos kalojnë në posedim të mëtejshëm të akuzuarve ose të familjarëve të tij, duke garantuar efektivitetin e ligjit dhe luftën kundër krimit të organizuar. Në gjykatën speciale të Hagës ka përfunduar dëshmia treditore James Rubin, ish ndihmës i sekretarit amerikan të shtetit. Ai u thirr nga mbrojtja e Hashim Thaqit, i cili së bashku me ish-drejtuesit e tjerë të UÇK-s po akuzohen nga prokuroria për krime lufte. Rubin deklaroi se nuk ka pasur dieni për ndonjë kërcënim fizik nga Thaqi në adresë të delegacionit kosovar në Rambujev. Në seancën e fundit gjyqësore në Hag, James Rubin, ish ndihmës i sekretarit të shtetit Madeleine Albright, dëshminë e tij në mbrojtjen e ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Rubin tha se nuk kam qenë në dijeni për ndonjë presion fizik nga ana e Thaçit ndaj dy anëtarëve të delegacionit kosovar në Rambuje, të cilët nuk ishin pjesë e UÇK-s. Nuk kam qenë në dijeni për ndonjë kërcënim fizik nga ana e Thaçit, por duhet ta dallojmë presionin fizik nga i moral apo ideologjik, theksoi Rubin. Ai sqaroi se vetë Thaçi ishte në një presion të fortë diplomatik konferencës së Rambujës viti 1999, sidomos nga sekretarja amerikane e shtetit. Sekretarja Albright i ka bërë presion Thaçit në mënyrë të drejtë për drejtë, duke i thënë se nëse nuk nënshkruan dhe i lë njerëzit të pambrojtur nga serbët, pasojat do të jenë të rënda, dëshmoi Rubin. Në vijim të dëshmisë ai shtoi se dhe figurat e tjera politike shqiptare të kohës, përfshirë Adem Demaçin, ishin përballur në forma të ngjashme presionin ndërkombëtar në një periudhë vendimtare për të ardhmen e Kosovës. Rubin përmbylli dëshminë e tij treditore duke nënvizuar se vendimarrja në Rambuje nuk është e lehtë dhe se Thaçi tha se kishte një rol të vështirë mes pritshmërive ndërkombëtare dhe nevojës për të mbrojtur popullin e Kosovës. Të nderuar teleshikues, do të jemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 18 shtator do të karakterizohet nga mot kryesisht i kthjellët dhe i nxehtë në të gjithë vendin, si rezultat i depërtimit të masave ajrore të ngrohta nga Afrika. Vranësira të lehta dhe kalimtare priten në zonat verilindore dhe juglindore, ndërsa pjesa e dytë e ditës do të mbetet e qartë. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 15 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale do të arrijë deri në 30 gradë Celsius në zonat e ulta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 9 orë diell. Reshjet do të jenë të pakta. Era do të fryejë lehtë deri mesatare nga drejtimi verior, me shpejtësi 4 deri në 8 metra për sekond. Në Bregdet, era her pas here mund të arrijë deri në 9 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 2 deri në 3 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 18 shtator 2025 pritet të jetë i lartë, rreth 7 deri në 8. Sipas burimeve astronomike për datat rreth kësaj periudhe, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth 6:17 minuta, ndërsa perëndimi rreth 18:53 minuta.
Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 18 deri në 29 gradë. Kukës, 15 deri në 24 gradë Celsius. Peshkopi, 15 deri në 25 gradë. Tiranë, 18 deri në 30 gradë Celsius. Durrës, 19 deri në 29 gradë. Kavaj, 19 deri në 29 gradë Celsius. Elbasan, 18 deri në 30 gradë. Berat, 18 deri në 30 gradë Celsius. Korç, 16 deri në 24 gradë. Vlorë, 20 deri në 28 gradë Celsius. Gjirokastër, 17 deri në 28 gradë. Sarand, 20 deri në 28 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 18 shtator 2025 do të karakterizohet nga mod kryesisht i kthjellët dhe i ngrohtë. Temperatura minimale do të zbresë deri në 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale do të ngjitet deri në 27 gradë Celsius në qytetet kryesore. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi verior me shpejtësi 2 deri në 6 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar, rreth 5 deri në 6. Lindja e diellit në Prishtinë më 18 shtator 2025 është në orën 6:11 minuta. Perëndimi i diellit në Prishtinë më 18 shtator 2025 është në orën 18:48 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica, 15 deri në 26 gradë. Podujev, 14 deri në 25 gradë Celsius. Skënderaj, 14 deri në 25 gradë. Pej, 15 deri në 27 gradë Celsius. Prishtinë, 14 deri në 27 gradë. Gjakov, 15 deri në 27 gradë Celsius. Malishev, 15 deri në 26 gradë. Gjilan, 14 deri në 25 gradë Celsius. Ferizaj, 14 deri në 25 gradë. Kaçanik, 14 deri në 25 gradë Celsius. Suharek, 15 deri në 26 gradë. Prizren, 16 deri në 27 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime dhe informacione të reja, ju mund të klikoni në faqen tonë zyrtare drita.tv, mund na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, Instagram, YouTube, Facebook dhe TikTok, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit të Drita Televizion bashkë me Ruta Kopshëm.